Porto me friends. Përshëndetje të gjithëve. Po trashu pak zëri se të ka dalë dhe mjekra me thënë të drejtën. U ftoa pak edhe më trash pak zëri, Elona. Sa po filluam, pardon my friends, dhe ju e dini që nga java e kaluar dhe deri në fund Big Brother Radio bashkë me mua do të jetë Arbër Çepani. Kam kënaqësin shumë të madhe që të kem koleg më në fund pas 16 vitesh. Është kënaqësi që jemi këtu dhe nga java e kaluar duket sikur kam kaluar kështu shumë shumë sesa një javë, ka qenë një javë intensive dhe. Si të kaloi shumë Valentini? Mirë. Sa kujtova ato. Vazhdojmë të ftuarin. Sot fatmirësisht kemi një të ftuar, kështu që mund ta bombardosh të ftuarin se si e kaloi shumë Valentini, nuk kënaqesh, kënaqesh me kë kaloi. Që mos merrem me ty domethënë. Sot kemi një të ftuar shumë special në fakt, për herë të parë në Top Albania Radio është DJ PM. Përshëndetje. Si të kemi një herë? Qa me të një ditë mirë. Mirë. Falënderit për Zotit mirë, shoqëro. Unë të falenderoj një herë personalisht që edhe pse duhet të vije nesër në Tiranë, ti erdhe sot për të bërë intervistën dhe për të qenë pjesë në Top Albania Radio. Je shumë djalë i mirë. Faleminderit shumë për këtë fjalë. Po, është vërtet kom pas me ardhmë nesër në Tiranë për shkak të një angazhimi që kam këtu, po nuk mujta me të refuzu. Kështu që faleminderit edhe për këtë. Ai thotë vërtet ama, merrte për neve apo të shkruaj disa herë një mesazh, do vish sot. Do vish sot se s'bën. Se s'bën bazën. Kështu mos me të gënjy Sara se na vina me rën. Unë vi në javë këtu, Sara vjen në javë kusur. Më falni nëse i them Sara se na kena on pak më. Vazhdon ajo të jetë Sara. Kështu që në fakt është rrada e Sarës më ardhën në Kosovë, po për shkak të angazhimit prapë them që e pota këtu, erdha unë. E po kruan kohën, kështu që. Dhe bëre shumë mirë sepse nesër DJ PM-in do ta shijojmë në një nga ambientet e Tiranës për ta dëgjuar në muzikë me dyshen e tij të pandar, Daxin. Tex. Funksiononi akoma dyshe, ëh? Nuk ndajeni. Jo, neve domethënë vetmja gjë që mund të na ndajë është vdekja. E fort kjo, Arbëri. Kjo vlen më shumë sa ato das, më derisa vdekja. Po, dhe besoj që është më e sigurt. Është edhe më e sinqert ndoshta, po. Edhe më e sinqert. Na tregu pak si të shkoi rruga dhe nëse fal se kur si ndau Big Brother s'ka për të ndanë gjë tjetër, kupton sa dy. As grat nuk e ndan. As grat nuk e ndan. Po apo thon veç vdekja mundet me ndo askush tjetër. Për momentin e kam fjalën, po inshallah nuk trano dogzë me mlun. Se tani që atë rëndonë për një me dhe mandej dalë unaj që përraj. Po, që shështë është një aqë kriju, dhe me thonë marrë dhe një ajo në prej qena kun shumë fillim, zbesej që ndodhe, kështu që vesh në vdekja. Po thoshim që ti në fakt je vërtet djalë shumë i mirë, ne e pam në Big Brother 1, dhe me thonë ishte periudha që publiku ju njohë mësë shumë të ju të dyve, por qëfar do të bënd të ty një djalë të keqë, PM? Qëfar më bënd mu? Një djalë të keq. Tanja sa isha pjesë shtëpisë aty. Në çfarë konteksti vetë? Jo, po them e pam që je djalë i mirë, po në përgjithësi çfarë do të bënte ti? Po ja taksin për shembull edhe. Jo. Jo një veç se ti ndoshta një djalë të keq mund të më bëj mua kur një person rën ose gënjen, çka thon, edhe çka thon kur fjalë. Unë jetoj me qatë parem, dhe me thonë po, jo. E nështë aqaj është momenti kur... Pa mi, bëshë i keqë apo thjesht eviton, heq nga lista jote jo, e miqve? Jo, nuk heq nga lista në fakt, po veç, dhe me thonë, një farë formë nuk, na e thujna në Kosovë, nuk mojë mytë, dhe me thonë nuk shpresoj më në... Më ma kry një punë ose diçka se di që mundet me... Po pra, keq, apo, me ndru. Të... A kështu me mqit prej... Jep drejtësi situatës, apo? Me mqit nga vetë vetja? Jo, nuk e kam atë. Nuk e ka as kush këtë privilegj? Jo. Ka shumë pak ditë Arbër. Po, ndërru. Besoj që ti e ke dëgjuar dhe e ke shijuar, që është publikuar kënga më e re, një bashkëpunim shumë interesant, midis DJ PM, Dags dhe Zaza, që quhet 100 gabime. Dhe në më pak se domethënë ka shumë pak ditë që është publikuar, por nuk është se ka marr atë bumin e menjëhershëm që morën këngët tuaja të mëparshme. Si janë pritshmëritë? Njerëzit që ti do, a e kanë pëlqyer edhe si po shkon kjo këngë? Kjo këngë nështë a i konë një ofë që dollë, po
është periudha kohore, domethënë tash po bëjmë shumë realisht sina të fol në momentin që po fillon Big Brother, domethënë gjithçka po stagnohet në këtë pjesën tjetër. Edhe zakonisht kongë që fillojnë prej janari deri në maj, nëse mund ta më thonë, janë kongë që edhe nëse nuk ecin shumë, nuk ki nevojë me bu panik me veten, domethënë hey, nuk eci konga, çka nuk është në rregull, për shkak se prapë cek Big Brother na ka na ka shumë, domethënë këtë pjesë se dëgjoj njerëve, njeri u dha shumë, tash i po u merr atë që u dha shumë apo jo. E vërtet, por paktën po u balancon Big Brother. Foti un po na merr 2 muaj vesh, domethënë 2 ose 3 muaj, mandej 9 muaj tjera pikena në 9 muaj keni edhe data. Fix, edhe foti më e madhe që nuk po zhvillohet në periudhë të vjetrës. Domethënë po kjo puna klikimeve, dëgjueshmërisë, mos duhen bërë gjithmonë një skandal mes që të ketë jo, Më varet prej artistit që shuhin treg, që kanë njoft, domethënë masa. Unë me dogzë nuk kena për aty që bojna skandale ose pretendojna me bu skandale për me dalë në qendër të vëmendjes. Imagjinoni për shkak të që thoni në një moment u ndam, nuk kemi më bash, e pastaj pap e publikoni vetë. Është stil jo, pak, nuk është apo është stil i konsumuar shumë. Në fakt forma është me rrejt vetëm. Apo dën se dyshush ski nevojë, që ata që duin, domethënë kanë me të ngu edhe nëse ndosh, edhe nëse nuk ndosh, kështu që nuk e kshaposat menim. Për shembull me Cek para kësaj konge me Zazën dhe me Fojtin është një reper tenasht kështu i vjetër me karrierë, po nuk ka qenë shumë qarkullim kuaj. Po nuk është shumë komercial, le të themi. Fix, është nuk pak ka bërë shumë PR. Fix. Pasha jo, bravo. Yes. Kështë ata i gazetorit. Edhe është pak ma indiferent soj përket komercialit, muzikës komercialit, kështu që nuk njifët shumë për këtë pjesë. Po të e morë parasysh, para kësaj konge kena posë Sevdalin, dhe me thuna e ka dalë në periudhë. Po, ishte super hit. Ka qenë, po, ka qenë në mujë qërshurë dalë, edhe prapo thëmë kongë që dalin prej majt e anena, e kanë atë... Kanë verën kanë, për para. Po, kanë verën edhe kanë mundësin me buhite. Që do thotë e kanë një fishek do ta nxjerrin në verë. Në verë. Këtë që nxorën tani e kishin në fishek rezervë. Jo, kjo është këtë fishek mos mo harru domethënë që ej, çto jena ora. Ej, se jemi edhe ne. Tani këtë fishekun dhe që të bindeni që kjo është një super këngë me motive reggae, ndryshe nga sa jemi mësuar ta dëgjojmë DJ PM dhe Daxin. Ju dëgjuat 100 gabime, një këngë shumë e bukur në fakt, por siç po thoshte edhe PM, nuk ka marrë vëmendjen e dur se ky Big Brother. E vërtet është, nga vera do vlezi. Te 100 gabime, pasaj pranohet. Te 101 aty fillojnë në problemet, no? Por e mos tjerë një mi. Mos tjerë një mi gabime, se për 101 e përbalojmë. Por e se doja me të pytë me qemi këtë muzika, kush ishte njëri, kështë e bërë një status, një, ishte një personaj gazetarë, më duket në të sovë, që kështë thënë që këngëtarët shqiptar po përfitojnë shumë nga Kosova, ndërkohë që këngëtarët e ka Kosovës Ron duket Ron diçka, si e ka idealizuar Rova. Është shumë virale në Borjet, nuk e di a ke. Jo. Nuk e ke dëgjuar. Në Shqipëri u bë shumë viral në fakt se ishte një person Ron Gjinovci, si e ka ideali. Okej, okay, Ron Gjinovci është okay. Një po. Analistë në Kosovë, çfarë pas ka thonë ai që dhe kishte bërë një status çarçaf, që thoshte që më së shumti Shqipëria dhe shqiptarët kanë marrë përfitojnë nga arti i Kosovës. Nga arti i Kosovës, nga ç'kan dhën. Si e gjykon ti atë? Jam kurioz. Okay. Them drejtë, nuk kam as edhe një fjalë vetëm çka më thon se nuk e di sakt në çfarë kontekste ka pas. Por Roni të nash një djalë. Ti vetë mendon se këngëtarët shqiptar, le të themi, më shumë marrin apo arti shqiptar më shumë ka marrë nga Kosova se ka dhën? Po nuk orbën këtë pjesë vishtrajt, dhe me thunë se në tash po fujle realisht, në nështë ta që prej Big Brother ku minë rjedha në tregun e Shqipëris, kështu mësë me të rajta. Në kom qenë në maherët DJ Kejusav, në fakt këm performu dhe vetë bashkë me dogës, në kuptuhet në Tiron, kërësisht në Tiron, po nuk... Jo dërin që të mos për shamu si kërësot që shekena ne... Ju besa atmosferën e keni ndjerë njësoj, apo si e keni ndjerë atmosferën në Shqipëri? Për mu Shqipënia është një ndër, muna me thonë, lirë është një ndër vendet që knoqën shumë, ka lejë shumë mirë, dhe me thonë edhe jetën e natës, që tash nuk e di që kam për momentin, mësme të rajtë. Kosova e ka matë mirë për momentin, kryesisht për Prishtina po foli, për shkak se vendet në periferit Kosovës janë funksionojnë veçverës, edhe kur vinë dimrit, këto festat e fund vitit, hapën diskotekat në periferit të Kosovës po foli. E Prishtina funksionon gjithë, dhe me thonë, si verë, si dimër, klubat i ki gjithë të hapën,
edhe për momentin jeta notës bosha ku po. Ne kemi Covidin duke dhënë bëj çik për. Na ka vrarë të gjithëve. Është më zhvilluar. Është kam mirë shumë me letë të shtëpi në 10 darkës. Po jo, se unë kam nuk kemun me qenë edhe faze e tranzicionit. Unë jam DJ vetë, e di edhe në Kosovë për shembull, tash është fakt i gjallë, ka shumë më shumë artista se në Shqipni. Si në çfarë do lloj zhone që të merresh, si repera, si këngëtor, apo dyn jo pa kesh kuptime me nu që Kosova më e mirë diçka jo, po vret se na për shembull i kena 30 repera që të paktën i njohin, njerëz kanë bagazh për mas morrin, çmë thon morrin, në thojza fitojnë prej muzikës, edhe në Shqipni edhe në Kosovë. Edhe në Shqipni ka pak ma pak, po foli për shtoqë e di, për repera domethënë. Edhe po në stacionin e Star City konkurrent të Big Brotherit nga Kosova. A çu të do të ka Big Brother? Do e kishte të pashmangshme, megjithatë përpara se të kalojmë tek Bigu, ti e ke treguar që e tham, je një djalë shumë i mirë. Faleminderit shumë. Dhe vazhdon të jesh i mirë. Ku ka këtë buzqeshje vëlla, kam të futur. Jo, mos lumturo, ka diçka nga mbrapa që do të të hedhin pyetje me spesa, është sigurt. Po, përpara se të pyesim si të duken shiftet në këtë Big Brother. Qiftet, do të të pyesim, a do t'i bëni 3 vjet një koleg me që Dagsi ta uroj për ditëlindje që i duhet një bashkëpunëtar. Do të thon si po shkon lidhja me Sorën një herë? Me Sorën. Kujdesi po gjithë se çfarë do lloj fjalë mund të përdoret kundra teje nga portalet e gjithë Shqipërisë. Jo. Dhe jo, unë tani shkolli vet. Mos hap këtë panikë. Na shta keni shumë me drejtë edhe vet, nëse veç për sillmën nëpër rrjetet sociale, domethënë nuk jam tip që postoj shumë me Sorën, nëse mund na më thon Sora. Nuk është që postoj na shumë në një tjetër, nuk është që për shembull për shembull Valentin s'kena postuar asnjë foto, domethënë se nuk un jam tip që çështë ndjesane ti bëj, nuk e bëj se duhet se është shumë Valentine, duhet. Po se duhet na shohin bashkë. Po nuk bëj kështu, nuk e kam këto pe natyrës edhe si fëmijën ku kështu nuk më tërheqin sanat se duin vëmendje shumë, se nuk jam rriç ashtu. Kështu që gjithë krejt sanat çaj ku mbudë risot në raport me Sorën i kumpo që apdin. Nështë ta i këmbo që i këmë dje, nuk është që o dosht me fejkerat, me bujt diçka që të fejkë se do të për publik. Bile kam një rast kështë specifik, kërë ndohë dhe e putja në Big Brother, të nesërë më nëse nuk a bëj ka qenë prajme dhe dhe me thunë, krejtë shqiptarë që në këmë të qyrë, por nuk e këmë ditë mësë me të rajtë kështu. Edhe në çato momente domethën kur filloi provimi, më kujtohet Arbana tha PM po thellë një arsorën kështu të shumë kreç apo di, edhe nuk e ndjeva me putë dhe nuk e bën ato domethën se po folën se kisha dorë të marr momentin, kisha putë dhe aptin, po nuk jam për aty në tipa, vi bëj sen që shumë vjen vet, mu jo me më sforcuese, me mështime bëj diçka pse se duhet. Aptin se është kjo sa ajo. Po një tjetër lojtare të këtij viti që u puth live apo jo? Ajo është me qëllim përcaktim. Të betonon zot që nuk e di për çit putën që bashkan duhet. Të kupo ato bordhin me bordhin me Sorën. Sa ajo Sora po ka dashur lole. Sora. Ama nuk ata nuk e dia kanë bu me nuk e dija kam bu me marrë vëmendje, po nuk e besoj se Bardhi është një super djalë i mirë. Bardhi një personalisht. Po të kemi dyshim asnjëri. Fakt kena edhe kung fix, kena edhe kung me të, kena bashkëpunimi, kena dy bashkëpunime me të. Një veç u lansu sa kemi qenë në Big Brother atëherë. Bardhi është super djalë i mirë, domethënë. Edhe unë besoj që nuk e ka bu ato për momentje, po është shumë i kornë aty shumë e bëjë. Gjithsesi pyetjes jonë ç's nuk e përgjigj. Do bëni apo s'do bëni? Do të thënë marrëdhënia me Sarën okay. Po shkon shumë mirë, më sa kuptova unë. Shumë mirë, fiks. Trashëgimtar do bëni apo jo? Shokun e Trevit apo me thon drejtën që domethënë çet vet e kena pas plan me tentum u buprint, po tash kur të ndodh? Kur të ndodh? Po çet vet o kon planim Janis. Më pëlqen shumë ky lajm PM. Dhe me gjithë këtë me Janis, eufori, e pas kam plan. Me gjithë këtë eufori, do të përshëndes shumë me një super rapper. Ky ka vesh flamurin shqiptar, është Drake. Nuk e di çfarë mendimi ke për këtë. Drake, respekt. One of my favorite, njëri prej reperave se Janis më fola anglisht habita. Dhe mirë bëna. Njëri prej reperave favorit më, domethënë, për momentin edhe që një në shtatë që një 5 vjet ose 8 vjet është ndër repirat favorit mit, kështu që ju më njësh shumë mirë që të paktën se në shtana nuk e dina, se në shtatë gjithë kushe një Shqipni në këtë rast, ku nuk e kanë shprejnë në shtatë me fjallë ose
me ndaj veshë apo di. Me vepra. Edhe drejtë Kosova duket se e bëri gjithçka. Po, Polar Opposites do të vi tani ne. Çfarë bëhet tani nga Prishtina? Ne dëgjohemi pas pak, vazhdojmë sërish me DJ PM në Pardon My French. Ja ku jemi sërish, oh, ta dini ju çfarë flasim ne gjatë publicitetit. Do të ishte më e bukur, më e bukur se live. Më interesante do ishte. Do të them, po flisnim për gjithë eksperiencën e PM-it në Big Brother. Do të them, është un kam përshtypjen që është pak e ngjashme me ky edicion, me atë ku ti ishe pjesë e njëshit. Pra, ishin disa personazhe të cilët spikatën, të cilët u pëlqyen, që kishin situata dhe eksperjenca personale nga jashtë. Por do doja të të pyesja, çfarë mban mend ti dhe çfarë kujton më me nostalgji nga momentet që ke kaluar brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri? Oh, Jonit, këto ka shumë momente që i kam të freskëta në memorien time. Disa për ty është kësha mbut micik është të njoja me me Sarën. Po, është takimi me babajnë e Sarës. Ka pasur shumë emocion në fakt. E hoqë se siklet para gjithë shqiptarëve dy pas. Ka fix. Jo, po, ishte shumë takimi i bukur. Çajëm, apo den. E blemojnë men, thët Arbona, babaj, Sarës, dhe të atakoj dhe dikën edhe në vetë. Ja ku jam. Vetë ku është, pesh ku është, aje, kënë me taku tjetër aty. Si do qoftë, që akëm tjetër, shoshnja me Donaldi nuk unë shumë e mirë, u kundë me thonë e pasër. Vashdon po tjetër dhe sëtë? Po, kina dhe sëtë, kina raporti shumë të mira, shpesh flasim. Si e bërë pishman, do më thonë që e ke bërë si eksperienca për? Jo, për kundërzi. Për te i Sarës, në se Sarëm e marim të qëndë që ishte... Sarëm e një bonus edhe një qërshim bjetur të nëse muna me thonë ashtu, po eksperienca Big Brother, ta është do të më bu ferë në këtë pjesë, mua dhe Dogzi në ka ndimu shumë, si do mësë në anën profesionale, po sërshqis në ka ndimu edhe në anën shpirtnore, se sot Dogzi do me thonë është babin i një djali që ka njofë një giru mrena aty. Po thonë jam në një raport shumë të mirë me një person që kam njohur Rana dhe pretendimi aty, kena, po nuk na erdhi në studio. Rana duhet të shtik shumë në Simburg dhe që kena pretendime. Kena një Rana. Kështu që unë e falenderoj shumë stafin e Big Brother që na ka jap mundësinë me na njohë, domethënë. Do e kishë ribër si eksperiencë? Po, me shumë qef. Ama jo me janë dhe persona të caktum në tri formatet që kanë marrë pjesë, po s'po duam i specifikuar emra, ndoshta jo me çata persona. Domethën jo me mirë. Mund të jenë dhe njerëz të thjesht, mix. Domethën siç e ka Italia këtë. Jo, vetëm banorët që kanë qenë brenda në tri formate, domethën i kisha marrë, i kisha specifikuar nice. 5-6 banorë që kisha pasur shef me. Po që nuk i specifikojmë dot apo? Jo, nuk. Ti arbur do e riboje si experience nëse bëhet kjo ideja që po thot PM-i, pra nëse zgjidhet. Ti ke kapur me mua. Po, nëse zgjidhet. Po prandaj erdha këtu ku jam që mos bënin pyetje kështu. Nëse zgjidhet që të bëhet një format i tillë, pra të zgjidhen disa personazhe që kanë qenë të spikatur nga edicionet e Big Brother, do ta riboje si experience. Un kam vetëm një hall të madh me kohën, e kam specifikuar kohën që kemi shumë të pakët dispozicion, në që si do ishte më i streçuar si format, pra jo 4-5 muaj, 3 muaj sa vazhdon, ndoshta pse jo, sepse është gjithmonë eksperiencë interesante për të parë metamorfozën me veten, si e ke përjetuar në parë dhe se si fiks për çfarë do sillesh në herën e dytë për të kuptuar se si ke ndryshuar dhe ti ndër vite dhe relata që ti ke me njerëzit, por kjo pjesa kohës pse të vret pak duhet ta bësh sa më ndoshta më. Duhet ta menaxhosh sa më mirë. PM, ne po flisnim për këngën tënde më të re, që është bashkëpunim sigurisht me Daxin, me Zazën që keni po ashtu edhe një bashkëpunim tjetër se Vdalion me Mike-un që ishte një sukses i vitit kaluar. Megjithatë, ajo që un doja të pyesja ka të bëj pikërisht me pjesën e muzikës, nëse do të kemi në të ardhmen se të tjera bashkëpunime, pra e shihni veten ndonjëherë të ndar, ti the që ke punuar me Chaos. Ata ishin një dyshe suksesshme, nuk ndarshin kurr, por pastaj dolën Lumi Bi dhe Vic Popa. Është vërtet. Dhe tani kemi Lumi Bin, Vic Popën, unë dua ta. Edhe ata vdeka do i ndante, po ja që. Po që ndan. E ke menduar ndonjëherë për shembull që të funksiononi edhe në bashkëpunime veç e veç? O jo, nuk e. Por e të mbeteni shok, ton, po thjesht bëni. E di, po jo, nuk e kam menduar kurrë këtë pjesë, edhe besoj që s'kam menduar kurrë. Pra po them, se specifikoj Jonida Majert, po është e vërtetë, un kam qenë me Keos, atë mandej ata e nda,
po ata nuk e di, për shembull, a kanë pas parimin deri sa vdekën andon, çka kanë ole dozë. Po shumica, për shembull, nëse vjen një moment që unë po e zojna ose dogzi thuajna, hej, deri këtu ku unë sonë po duam të përkushtu familjes, nuk po duam më marr me këtë pjesë, se nuk kam kohë për këtë pjesë, është e kuptueshme, normal, sin funditës familja është mi kret në këtë rast. Po vetëm tradhtimos ket, po ndave pa. Për çështje arsye jo, parimore fix, është. Fix. Nëse ndosh për çështje që të paktën e kupton ti personin tjetër që e ki, edhe nuk ndosh jashtë, domethënë mundo për shkak të muzikës, atëherë çysh ndosh tjetër, në çfarë mënyrë ndosh tjetër, e cika familja ose zot mos e bëj keni smundje matron, mos tina nena. Ajo është e kuptueshme, kuptohet. A mundo për shkak të punës që s'jena marr vesh diçka ose jena kacafyt për diçka tjetër, ajo është domethënë unë e kisha llogarit turp nga ona jam edhe dogzi, kështu që s'do të shëhë. Nuk ndodh fix. Ama është... jo mundo me jo mundo po ndom për diçka kesh. Se na kena poshtë si çdo grup, nëse mund na me shit grup, edhe na kena ato griçet tona, mos pajtimet tona, po nuk do kishte kuptim ndryshe. Fix, po gjithë në fund e gjojna një gjut përbashkët edhe çmëthun ulëm edhe analizojna me detaje ku është problemi, çan ndodhi, pse ndodhi, çka është aktuar atë problem edhe zgjidhet. Kështu që nuk shumë besoj që muzika ka probleme me grat, por pa. Jo me grat, nuk... mund të zgjidhesh tash, por vetja mundësimi zgjidh është gruaja më zgjidh. Gjithkohë drejt gruaja. Po sa gabime do falje ti? Domethënë 100 gabime dhe mund t'i falni ju çunat, domethënë në këtë bashkëpunim. Po ti vet, për sa gabime do ishe mirë kuptues? A je tolerant si natyrë? Po, jam tolerant. Kështu jam tip për çata të shëmës tip pak më shit so unë fulli për sot. Problemi është që nështë e kësha fol ju 100, po s'po di 1000 kësha mujt mi fol, po nështë a jenë 3-4 gabime që nuk kësha mujt as mishujt gabime që nështë a nuk kësh po të shonë të mandru mendjen. Kështu që jenë një 3-4 nështë 4 po thëmë që nuk i kisha fol kur, pamarrësisht tyne gabime ose gabim të mund me kon edhe pra, e kelon 3 ose 30. Le ti themi që një besoj është tradhtia. Tradhtia është e para dhe si në miqësi edhe në marrëdhënie. Këtë gabim është e dyta tradhtia prapave. Mos më njoja. Mos më njoja, jo, nuk më pengon ai pjesë, se secilin funditës e tregon karakterin e vet edhe onën e vet. Mungesa sinqeritetit ndoshta, që sinqeriteti është edhe ai është një prej pikave të mia që nuk ti më shumë gënjë, kuptohet, po prapë thëmë nuk të marrë tani më seriozisht, nuk presë më prej te, një farforme nuk çuditna dhe nesër me bujt diçka mëra pa shpinës tem. Mungesa mbështetjes nështë apë tjetër? Mungesa mbështetjes edhe ato a kësha... Në fakt s'pas nga gabim e shë, dhe me thëmë vishë tratin e pas nga kështu që qëta është këpun bjene me... Dhe me dhe mi, dhe me dhe 99 të tjera mund t'i fali. Po tratia është se në kryesor edhe gënjeshtra, gënjeshtra me këmë shumë pik dëpt, njëre mërë me gënyu, në thojza me gënyu, e ke lonë mu po në ora 3, orën 3-10, 5-10, abdin, mërë me të rajt që të ordim rrugës, në fakt nuk u dola, lo, këtojnë gabime që nuk ndikojnë është anë mardhoni ose një punë të rëndësishme, ama me më gënyu kështu mas shpinës, më ropa, me më bukë si farë, nuk, s'ja bëj kërkojnë, apër që ata dhe nuk e preferoj, më abudi këshu. Ke shumë të drejtë. Më largën me njerë. Arbri e di shumë mirë se duke qenë se është një djalëri e të senatës, edhe unë po ashtu. Ne e dim që di gënjeshtra ka këmbë të shkurtra. Dhe përveç kësaj e dim shumë mirë që DJ-t PM e kanë të merr kur luajnë muzikë, që të vinë dhe t'ju kërkojnë këngë. Domethënë, a je ti? A je ti ky lloj DJ-i që e ke të merr, po të vi dikush dhe të ma veçi këtë këngën? Jo, tash e kom po çelë tu. Dhe cilat këngë ju kërkojnë më shpesh për t'i luajtur? Tu kryesisht popullore, drejt zhonor po dal. Kryesisht popullore, s'po duam specifikuar më emra se ka të ndryshme. Po ndoshta njëri tu e krijuat bagazhin e vet mbrapa, tu pjek si profesionist u bu, on e kum marr me një përfundim çdo kush që vjen me telefon ai këngë që au kështu me demek po dhe kthehen. Kryesisht më duhet kthehen me demek që po çfarë më lshën edhe nuk ndodh ajo, nuk u vin kur për herën e dytë, po kur im kum po majeri, nëse më shuj të vetën majeri. Kompozicion si kërkesa shumë, po kryesisht këto kërkesa ndodhin edhe prej shokëve. Okay. Vin shoqënia në klub, ndoshta nuk del jashtë zhonrit, ta lëm një këngë për ta bën ama lshën çet këngë, ama lshën çto. Por kryesisht rrim rana korniza, vjo me dal jashtë. Përshëndes afrimi nga Bruxelli me këngë. Po. A ka ndonjë këngë që nuk do ta luaje kurrë për shembull? Shumë ko. Një na thua si.
një që është baraz me tradhtin që tham përpara. Po di, po jo, se nuk më e thon për shembull, se më e thon nuk e luaj Zev Bekën për shembull. Okay. Po ai nuk është që takon rrymën stan. Kështu që Abdin shumë lart me përfundu këtë pjesë, këtë pyetje, po ka shumë këngë që nuk i luaj, po jo për shkak të që kam diçka kundër. Kuptohet, po vetëm nuk janë të momentit ndoshta. Unë kam edhe këngë tona që i kena, edhe nuk i luaj. Mbrana natës ndoshta i luaj 2-3 tonat. Pse se nuk e kanë momente, nuk janë për momentin për mulshu, nuk është vendi. Nuk është momenti i dur. Edhe nuk i lshojnë. Po unë sa do të pyesja që edhe pse 100 gabime ndoshta nuk ka marrë vëmendjen sepse keni nxjerrë në një moment gabuar, ju e luani dhe jepni vëmendjen nëpër klube, po ti thua që je shumë i kujdesshëm dhe ti kjo pjesa. Kështu që ne po bëhemi gati tani të sjellim një tjetër këngë, të cilën besoj që ju e luani shumë, edhe gjithë publiku e kërcen dhe e shijon, është Hallalleke nga DJ PM. Dax dhe Lindom, një super djalë i talentuar nga Maqedonia e Veriut. 5 vjet a 6 dhe ne po rikthehem prapë nostalgjin në Top Albania Radio. Na falni për frëngjishten, po aq na shijoj kjo intervista me PM-in sa nuk dim ç't'ju themi. Dëgjuam muzikë të mirë, dëgjuam bisedë të sinqertë dhe duke qenë se PM-i një pjesë të mirë të atyre që janë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri i ka miq, do doja të pyesja se si po të duken, edhe nëse është dikush prej tyre. Deri tani është treguar politikisht korrekt për çdo gjë, po këtu edhe mund ta ku e ka të fëshfëqen ti mëseni, ëh, aty. Edhe mund ta prishësh PM të një herë mohabetin, ëh, s'ka problem. Pra, si të duken ata që ti një nga jashtë, edhe nëse është ndonjëri prej tyre që e keni parë si artist që mund të bëni një bashkëpunim pasi të dal? Unë e mrena me Vesën kena bashkëpunim. Vesën po, keni artën bësë që e njëmi me Bardin. Po, artën e njëmi. Meritonin e një. Si po duket Meritoni? Si po shëndojt kam gjitha nga Kosova që janë këngëtarë. Po, se e njëfë. Jo, Meritoni është, e ka një emision Kosova, është tip moderatori. Po, shumë i sukses. Po, dhe kanë ka bërë. Po, shumë i sukses. Shumë, në thunë, ka prodhu, ka dit me nëzirë talenta që se të nështë adhe funksionojnë prej emisionit Meritoni. Si po duket në loj? Me që rënë fjallë ke Meritoni. Shumë, sinqeresht, pjo thëmë, me aqë sa kom po, mu më pëlqen njerës që të pakten, sa jënë, shumë e thonë, sa nuk dojnë me nënqëmu. Për shambull, po e marë shambull i person, kur shqetim më nënqëmu mua, pëdin, kuna i natë barabart me një format ose me një shpi. Sa i ka që ato, i ka dhe pak dhe, i ka dhe dhe tipari, po në ja kuptej, se kum qenë vetë mrena ato dhe di që është kur tensionuot njëri, është në gjendje dhe më thonë me eskalu shumë rol, po në veç një sen që kësha posë që ja mësë me ndu dhe ato kështë, këtë në është ta me meritonin personalisht, kështë po, kësha posë që ja mësë me një sene personale, një personit ose mi përmend, diçka që e bënë më një kesh, edhe pse tendenca, besoj që në është ta nuk, a i thët nuk e kam tendenca, ose nuk e kum menu këtë pjesë, po a e din mas mirë të në funditës. Kështu që edhe nëse thët nuk e ku menu, unë i besoj prapë. Po është djali mirë, është shumë djali mirë, është shumë djali mirë, shumë i respektu shumë. Nuk duke dhe të muqë një kemi. Shumë dëshu se. Jo, adin që a problemi, Jonit, se besëm që kur djali mërë i toni prej shpishë edhe nështë e ako rosin me posë, kene me posë rosin me posë në intervjistë, kene me po vetë, që është shumë djali mirë, shumë i respektu shumë, po prapë të thëmë aty mrena krijon situata që janë nisë me të pengu edhe edhe ndoshta ndonjëherë del dhe nga vetja. Edhe për shembull unë me timin e mbroja gjithmonë në javët përpara. Dhe dinin dhe miq që kisha afër dhe më merrin në telefon ndije gjatë primit, gjatë gjithë kohës. Ha më ty që dukesh e meritoni çunin mirë. Ty që dukesh e meritoni. Ke kanë defekta të mëra, edhe në shtat. Në shpëti unë mendoj që për momentin çka kum po mëna, janë një dy personazhe, po s'po duam i cek me emra që më merr mëna që kanë më shku shumë nal, po ata kanë shumë gabime në lojë. Do të thoni sh tu sill kaq që të ofendu, ishte të fol pa lidhje, po prap nuk do të më thonë ajo që marrën teorinë që kanë mrrishëm nalt, kështu që edhe meritoni është një ditë është kaq, në shtani ditë është shumë mirë, ketë mvarët që është gjën karakterin njëri tek një personazh brenda. Do të thonë unë s'mendoj që meritoni djali kaq funditës. Folëm pak më parë për Bardhin, po të të pyes prap çfarë mendimi ke për Bardhin, ndoshta për lidhjen e famshme me Sarën. Unë e Bardhit i dëshiroj shumë sukses edhe shpresoj që nëse veç i pëlqen krijimi i lidhjes mrenda me vazhdu dhe jashtë, kështu më qenë shumë mirë. Po t'jap një info kështu dëmek si gjë si jashtë reviste, ka dalë një hashtag Free Bardhi. Free Bardhi, pse se nuk po gjendet mrena. Po janë dhe lojtarë që në shtallë vetëm pjesë e ty në kom qenë unë kur jam hi mrena.
Kam shpirt fri bari nga Sara, ajo nga shpia. Ato nuk e di, nuk për desh ato. Po ma e të sa kumë por në raportin e bordit me Sarën, të me thonë e kumë po që bordit është definitivisht të shumë është, që me thonë, është shumë e motiv, është shumë e dhënt, është shumë e sinqert këtë rast, se muna me thonë. Po nuk do me thonë që Sara është të bujlujnë, është ta me të mrena, po prapë thëmë bosë që akumë po, jashtë, edhe për derisar një person, në ashtë ta morë, me thonë, po të lenë me putë, të lenë me afru, të lenë më mirë me të, i bjen që kom dina, si nuk ka vishë hajtë, të bëjë për lujë se funditës familia jashtë që edhe nuk ka qef kërkush me bu familjen e vetë keshë për një. Po, në raport të shoqë... Jemi që ka fiks për një parti politike, no. Kot me është në muzikë, unë them parti politike, së të shpëton asë një fjallë shumë... Jemi një diplomat i papar. Po, nuk i delë asë një këshu fjallë. Jo, po, nuk... Kam përshkrim që duke qënë se PM e ka përëvuar vetë si situatë dhe besoj që e kupton më mirë. Diplomatikisht korrekt të kohës dhe nuk... Jo, është realitet. Pra, me sa po kuptoj, PM po thot që Bardhi është ndoshta është pak më shumë i dhënë, po kjo nuk do të thot që dhe Sara nuk është të dhënë, edhe pse duket që është më tepër pjesë e formatit dhe lojës. Ajo çelë, unë mendoj që në 90% është i dhënë mas bordit, po që 10% që është i dhënë edhe për lojë, ko qef në përqyshtë të shpisë me fojë. Ju realizua dëshira, kapi gjitha të prajmë dje. Po dhe, apte, në fund ta në në që ajo e bën bordit ma sinqirt më duke, se bordit nuk është që fullë në për, jo e keni po dhe vetë, nuk është që mirët shumë e më thetë thash, është ideali qëtë, i butë. A shush dhe jashtë, ha? Fix. Është i njëjti. Unë mund të imagjinoj një reper në shumë versione, po jo në versionin e Bardhit, aq të qetë, aq. Po Bardhi dhe tekstet, nuk mundesh në këngë Bardhit me një fjalë të keqe, se të e shoh dikën ose të thonë në komet në zonë terr, kë do të vras, do ta bëj kështu. Ai keti ka këngë për dashninë, është për çata dhe ka bue më emotive dhe çore, njëri të kriju karakterin, fillon edhe ndjenat më fokusojnë çaton që e krijon karakterin, kështu që Bardhi është tip që është pak më i dashur kështu. Edhe në tekste, edhe ju ka kriju që ajo, se bordë është për dyshën tekstur. Shumë i mirë për të shkuruar. Shumë i mirë është. PM, ne jemi shumë të lumtur që ti ishe me ne, por për para se të shkëputemi në këtë intervjist që sinqerisht e shijuam shumë, do doja të të pyesja në lidhje me projektet e ardhshme, nëse keni diçka që do të apresim së shpejti. Diçka në tavë. Po, kështu mos me të rajt, prome këna bu një kong me Letrën edhe me Lumin. Oh. Edhe këmë e dollë në... Po menonu me qitë ka moje. Po, të marroj bigu. Të marroj bigu. Edhe pëse Letri Lumi nuk ka nevoj për këtë pjesë. Po, fakt që kena su në dogzi, po prapo thëmë, o vlo, nuk e di edhe kryeministri dhe me thëmë pibjena e vëmendja kur po është Big Brother se mosa pëdojnë që ato pëdojnë intrigat, pëdojnë që të më thetë thash. Edhe besoj që mas bigu të lansojnë, kështu që deri ka qershuri, në shtaj me vatezin. Si të ftuar special. Po, mund t'a lënshojmë, po s'na kam ftuar. Kodë unita. Tashi ne hedhim një herë si fjalë, e kuptojmë edhe pastaj po na dëgjuan. Sa dëgjojnë këto, po thuhet se dëgjojnë. Po na dëgjuan, do jetë shumë mirë. Jo, na jena topën, domethënë si për Prime, po e kam fjalën me shumë muzikë, unë bashkë me Dogzin, si me lançu një projekt me bu premierën në Prime, nuk na pengon neve, kështu që jena topën për çdo. Do të prisim derisa të marrë Big Brother. Po. Domethënë shumë shpejt do të kemi një peshë të papar apo jeni katër më. Peshë jena, është edhe një, është edhe një, po s'po duam të cekme am. Se nuhata pak. Po gjithsesi, Dax, PM, Lumi Bi dhe Ledri dhe një tjetër personazh që nuk do ta zbuloj. Po jo, është një kong, është një kong ka qenë super mega hit në. Oh, do bëni një remake. Fix, edhe akoma dhe më bukur. Është edhe një ai personi që kënë kongën, për prapë të më spëdu me cik me amërë që nështë të dështën si projekt. Dhe jetë surprizë. Edhe më andej më s'dalë në rënë, kështu që pa dollë, po edhe nëse dështën aje me këtë këntorin që po e cikëm. Që nuk besoj. Asë nuk besoj, po nëse dështën të pak të në di që kena një kongë me Letrën e Lumin një tjetër. Kështu që... Okay. Mirë, e kemi. PM, të falenderojmë shumë që ishe pjesë, pardon, my friend. Super kënaqësi. Të urojmë shumë suksese. Na e puth Sarën, se me që është aty, po, nuk na hyri në studio. Nuk na hyri në studio. Në çdo gjë që bën, të urojmë shumë sukses dhe sigurisht që Top Albani Radio do të mirëpres sërish për çfarë do lloj projekti të mundshëm. Shumë faleminderit për juve, faleminderit edhe për ftesë. E cika, unë është hera por që ju morë në radio këtu. Në fakt të më thershin, po më thershin kështu wake up, u ku një më që unë në gjosht. A, tje nuk djallë, nuk je djallë më në gjesi. Nuk është djallë më në gjesi. Betona, unë sështë të dhe, edhe vloja jam e post podcast, në gjosht më gjesi nuk i shkoj. Po ta thosht e daksit dhe bëja. Dhe është në gjumë.
As për dashur. Do të thotë se nuk u thot se di që nuk e bëj, kështu që nuk do as më janë. Nuk e thot fare. Ne do të shkëputemi për pak sepse ju do të ndiqni edicionin informativ të orës 19 në Top Albania Radio dhe rikthehemi në pjesën e dytë të Pardon My French. Ja ku jemi në pjesën e dytë të programit, vazhdoj të jem me arbrin tim të preferuar. Po, zemra nuk e kush kom. Dhe në këtë pjesë intensive bashk. Dhe në këtë pjesë të dytë, DJ PM nuk po na largohet, i pëlqeu shumë Top Albania Radio. E vërtet. Në fakt hiku u kthye prapë, domethënë kishte diçka për të. Po, është vërtet, isha duke ikur dhe për një moment më erdhi një ndjesi që nuk e kam përshëndetur një prej njerëzve më të rëndësishëm që i kam njoftë më rana aty, sa kam qenë pjesë Big Brother, po ai është Kleti, domethënë, është një blej shokëve të më të mirë dhe është njëri që kam kriju më shumë të raporte prej që na dal jashtë. Kështu që hiç për shtau ktheva me përshëndet shumë, edhe më uru një jetë sa më të mirë edhe e kam shumë dashni e kam adol. Kështu që Kleti nuk ta rrej kurrë. Pra, të dua. Përveç se duhet të përshëndesim Ervin Kurtin që e kemi në studio dhe me zi e kemi. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe. Rroft miqësia. Dhe rroft miqësia sepse PM, Kleti dhe një pjesë e mirë e atyre që kanë qenë pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, vërtetojnë më së miri që miqësitë ekzistojnë si unë dhe Arbri, me cilët personazhe të tjerë ke ruajtur një marrëdhënie të. Se mos ikim pas e vjen prapë thësh prapë harrova të gjetë këtë. Çfarë takë punonë për rrit pak. Mos ti Marku Ervinit, e kam njoft me Kleti, më thon me Kletin. Me Fifin, këto i kom njoftë edhe prej ashtit, me Monikën e kom një raport shumë të mirë, po tuk nga për arrena e kom remandejmë kopën. Ska gjina e qërë me sajnë, po se për me njërë që nuk i jom i mrena dhe nuk i kom njoftë fillim, edhe kom raport sot me ta i kom njoftë mrena për mrena, dhe me thonë është Donaldi, Monika, Arjolin e kom njoftë, Kleti kuptohet. Paloma, Arditi, Benjada. Jo, ata, Benjada, bravo, Paloma nuk e kom rrime okay. Taku edhe Arditin, se ata e... Kanë dalë më herë, po. Kështu që me shumicën drejt, po Kletin u tuta për harrej, kështu që Klet të dua shumë edhe njerë, nuk të arën shoku kur, jesh shumë i mirë. Jesh shumë i mirë dhe ti. Faleminderit shumë. Na e puthë edhe njerë sarën. Shumë i kemi aty. Mirë pashtë. Shumë suksese, shumë suksese. Mirë pashtë. Ne vazhdojmë të qëndrojmë në program dhe kemi një arsyrë shumë të fort përse Ervin Kurti është në këtë studio. Dhe më kishë munguar. Që nga Koriku kam qenë herë të fundit duke. Erdhi nga eksperienca e tij eksotike në me Mariana Kondin. Jo, në fakt eksperienca e fundit ka qenë me Shkënda Lilin që kemi bërë pikërisht të programin interaktive një herë mat. Që na paralajmëroi Arbër mua dhe Elonën, kujdes burrat. Se çfarë nuk kam parë, çfarë më kanë dëgjuar ato vesh. Sa kemi parë ne pas kemi treguar gjë, po hajt. Se do na zbulonte. Kur thaktë gjëra apo? Nuk e di. Po se çka më di referencë shumë mirë. Çka ti Arbër? I Ibrahim Shalgot. Domethënë Arbrit nuk do janë xhirësh sekretet. As mua? Ose mund ta shohësh historinë dhe ti s'e kupton kurrë që kush është ajo. Është burrim. Jo. Është mërshme. Është një eksotike na Ricimor, nuk e kisha për këto. Pa, më mëse 5 ditë, si kur kam qenë vodëm në Miami. Ka shumë njerës që shkajnë në Miami. Në fakt, unë u shkëputën nga Top Channel dhe nga Shqipëria për 4 muaj. E pra, kujtuam se të humbëm, por jo. Jo, nuk humbëm. Mm-hmm. Unë u largova me DNI dhe me leje në shefave. Me shumë keqardhje, doja të largosha, por bëra shumë mirë sepse rifitova një lloj lidhje me veten time që kisha kohë që e kisha humbur dhe më duaj. I thash vetes si ime para se ta merra vendimin që cilës vendi që ty t'jep më tepër për lumturi, nga vendet që ti ke vizituar është New Yorku. Atëherë pse mos shkosh në New York? Kam dhe disa miq atje, shkova dhe takova, mora kohë për të kuptuar dhe magjinë e Amerikës dhe me të thënë të drejtë fillova duke parë fal digitalbit. Ditën e dytë më mbaroi digitalbi. Edhe thash çat çop tani e kupton kisha televizion amerikan. Nuk shkëputesh edhe. Çuditshëm të merr malli dhe për televizionet në Shqipëri, për programet dhe të ftuar e kapja veten time duke i parë dhe në YouTube. Edhe e shikoja veten time që shikoja ca gjëra të cilat un thoja kur prodhoja programet, si ka mundësi që shohin televizionistit. U ktheva si një televizionist pasiv, edhe më bëri shumë mirë kjo gjë, sepse më bëri të kuptoja shumë defekte që kisha bërë në punën time dhe çfarë nuk shkon në disa programe të cilat un duhet i përmirësoj dhe të kolektoj. Një mendje që të rrihej andej, nuk e patë se përgjithsisht gjithë ata që ikin raste të rralla janë që i kthehen kaq shpejt apo. Vetëm një dashuri e fortë mund të çojë mua atje Arbër. Në këtë moment jam të thënë se jam i fokusuar ku dashuria por tek puna dhe tek mbushja e vetes. Kështu që unë këtë dashuri nuk është të besoj shumë sepse vetëm dëm më kanë sjell,
nuk përveç eksperiencës, wow. E pa. Nuk besoj shumë të drejtë. Tani për ju që ndiqni Ervin Kurti në rrjetet sociale. Po, ne shumë shpreh kështu që më ke thyr zemrën e këto dhe kujtoj se kur e kam aktuale, po ndërkohë që është diçka e mbartur. Nuk kam shumë besim. Po me goca bukur ishte Ervin, se kishin zili dynjaja. Po, me anërit followers. Goca shumë të mira, Jola, Hirda e këto. Që lojë që njërë për tërejt, po, që i kam njërë Amerikë. Po, redit e kam njërë një, irë dëmë shumë, shkova në një dyqanë kështu kozmetike, dhe e më tha mu, më falta në anglisht. Mos je Gjervin, ku? Mos je Gjervin. Jo, mos je Gjervin shqiptar. E thashtë më po, si e do një në tha shqiptar. Po se, duke me më neve, thashtë i koka me ce, pa e kuptonë. Edhe kemi kryu një marrëdhënie fantastike, kemi dalë dhe jemi dyfry, realisht, shumë njerëz me bot kuptim të hapur edhe as pak pare gjukus. Këto gocët apo amerikanët tani? Gocët dhe pasaj misht amerikanë që ne u bëm pjesë ështëu në rrugës. Do me thënë të bëri mirë kjo shkëputje për absolutisht që pa rikuperuar dhe për të rikthyer me energji të reja, sepse arsyeja... Unë jam rikthyer që në fund, se gjithë njerëzit kur më shofin në rrugë, më thonë, po pse je rikthyer ti? Thashëm, po unë set fotot e para 100 viteve të Amerikës. I kam aktuale. Do me thënë, unë jam kthyer me datë 31 dhjetor, sepse më duhet të rikthesha në punë dhe kam filluar që me datë 3 janar punën në Top Channel. Më forse kur. Do të thotë që je rikthyer me energji të reja dhe një nga arsyet që pse Ervini është sot këtu është se shumë shpejt do të sjell tek EDL një rubrikë që besoj të gjithë do të krijojnë nostalgji, me sa kam kuptuar unë nga spoti, po ti do na i zvulosh, që do të çmallen me, por e rëndësishme është që do dëgjoj muzikë të mirë, sepse vetë titulli është Muzikë kur dëgjoj. Muzikë kur dëgjoj është një koncept që unë e kam ngritur, pjesë e këtij projekti edhe në Vina Shtylla, të cilën do ta kemi në një lidhje telefonike pak minuta më vonë. Sepse është duke bërë regjistrimet e tjera të diell, se ne gjatë javës regjistrojmë dhe janë orë të gjata. Edhe më thënë të drejtën për këtë programin, në fundën e ndorit më ka bërë një shtytje Mikesha ime Angela Peristeri. Ajo ka një dorë shumë të mirë. Kjo që do shoshnia, ajo më ka thënë që ta bëjmë këtë siç është tek dhe ajo ja ka vënë titullin. Domethënë, kemi bërë këtë brainstorming edhe si t'ia vënë, i vëmë që do shoshnia, se bazohet tek shoshnia. Dhe për këtë, më pa thënë në fundin e ndonjë, thashë Angela, jam në Amerikë, mos më fut në për tripat e televizionit. Jam në periudhë reflektimi, ne jam aty për. Erdhëm në janar, do duhet krijoje diçka. Kisha një projekt tjetër që unë kam lënë me një anë. Pasi folëm me drejtuesin dhe i thash Angela, erdhi koha të vëmë në jetë projektin që ke referuar ti. Hyre studiova e pash, e përshtata për në Shqipëri, edhe kam disa javë bashkë me Nevinin që kemi filluar punën bashkë me grupin, edhe shpresojmë që të jetë diçka e bukur, nuk është vetëm nostalgji, sepse ai spoti është pak misterioz dhe ka një kuptim se ai spoti është mister, ka një kuptim sepse mezi dallohemi kush është njëri, kush është tjetri, sepse janë elemente të cilat do t'i shikoni në program. Po më ti në ngjyrë do na i thuar sot. Do na thot pas publikut. E si e di Jonida. Po se re çaja më dihet, bishte që filli dhe i vjen dajtë në jam me dytë, se pa e një dhe Big Brother. Dhe me që jemi të këtëftuar i Ervin Kurti, kemi një hall të përbashkët. Do më thënë kemi shumë vite që e kemi këtë hallin tek pjesa e të ftuarve, por derisa të kalojmë aty që ti merresh, i kuron, i telefonon, i siguron gjithçka për të qenë pjesë e një programi televiziv dhe mund të ndodh pastaj në fund që thotë jo, nuk vi. Do të thënë kjo është bomba për një autor apo prezantues. Bën ato magjit pastaj. Nuk vi, po do të kesh herë tjetër. Hajde tani si ta rrullosh të gjën. Aty dalin xhindet e Riolës. Aty bëhesh tjetërsim komplet. Filloi ritet. Por ne do të flasim për Muzikë kur dëgjoj. Është një projekt shumë i ri, të cilin po thoshim që është pak misterioz si nga Spoti. Nga thon akoma asgjë. Do të prita publicitetin që do të bëj. Po, si gazetar investigativ, kot nuk fillon punë ke fiksuar aty. Mendoj një herë. Dhe me që arbri po këmgull, na thuaj diçka për këtë. Për mua më shumë. Në qendër të këtij programi do të jetë jo vetëm një artist, por do jetë një personazh nga bota e spektaklit, nga bota e politikës apo nga sporti, kultura, edhe thjesht do të ketë një lloj backgroundi që të jetë i ftuar në program. Okay. Do rikthehen shumë artistë, të cilët ne kemi shumë qejf të shohim, po në një dimension komplet tjetër njerëzor. Okej. Okay. Domethënë do të shikojmë artistët në një pikë, pra nuk do jetë jo këto intervista klasike që ku ka filluar karriera juaj muzikore. Dhe cila është ëndra juaj në sirtar?
Nuk do të ketë fare intervistë klasike. Që kemi ishtetarët ka 20 vjet. Është shumë dinamike. Do jetë një pjesë në teren ose në backstage, do shohin njerëzit se si ne përgatisim programet dhe pastaj do është një risi kjo në gjë pa. Sa qejf, po. Edhe çaj emocionesh, vërtet ata e dinë se ku do futen, ku do dalin apo i tregojnë regjisorët etj. Pra do japim pak mundësi të shikuesve të bëjmë aty një lloj Big Brotheri, po në formën se si ne xhirojmë. Edhe se çfarë do të jetë paraprija tyre teksa ndodh ajo që do ndodhi. Pastaj vjeshmëria e programit do jetë kryesisht e bazuar në muzikë, po edhe në emocione, vetëm kaq mund të them. Okej, okay, do gjeni një këngë këta apo thjesht do këndojmë? Dëgjoj muzikë, unë na futi në një mood tani. Unë kam folur dhe kam marrë të drejtën e përdorimit të beatit edhe të djalit të kompozitorit të madh Agim Krajka, sepse pikërisht unë jam bazuar tek kënga e Parçevisi Magut, muzikë kur dëgjoj. Zemra mua më këndon, unë lotoj, unë përmallem, unë kujtoj etj etj. Besoj se e keni kuptuar se për çfarë bëhet fjalë. Pra do të ketë emocion, shumë emocion të veçantë me muzikën. Që lidhet me muzikën edhe me vetë personin që dëgjon muzikën. Pra histori njerëzore që lidhen pikërisht me muzikën në formë fund edhe. Në një formë shumë të telegrafike dhe në një formë shumë elegante dhe jo ajo klisheja që tjerë do jetë shumë e shpejtë. Jam kujdesur për këtë sepse eksperjenca në televizion më ka bërë që do të kaloj çik gjëra të shpejtë. Me Nevinën si u puqe? Si e zgjodhe? Unë isha në dhomën e gjumit. Po pa në sy dhe thatë ne jemi. Unë isha në dhomën e gjumit. U zgjova nga gjumi letargjik që më kësëzën prej 6 muajsh. Nevina ishte aty bashkë me qesorin, po gatonte ke kuzhina. Tha qesori të gjatë. Dhe i the, "Lore këtë tenxhere." Gjera shumë. Vazhdo të këndojmë bashkë. Se po iki diku tjetër. Të ke vërtetë që në dhomë është një tip si tip karaoke. Edhe fillon dhe bën atë pjesën e artistëve që bëjnë në shtëpi, kështu që unë Nevina do kalim tash në pjesën e artistëve në një shtëpi të madhe siç është e dia. Pastaj bërem me Nevinën aty që bëri jo. Unë Nevinën kam shumë kimi dhe mua m'pëlqen Nevina që e morën telefon dhe i thëa don ti me a don ti Arbër me unë Nevina kemi 5 vjet që bashkëpunojmë që tek programi kur kemi filluar diellin në 2019, por Nevina është një dëgjuese dhe një ekzekutuese dhe një njerëz që të jep shumë dorë sepse nuk është vetëm nga ato që vjen vetëm prezanton, por edhe t'jep dhe ide, edhe sepse edhe domethënë eksperjenca e saj televizive ka bërë që të jetë shumë afër edhe dimensionit se si ajo mendon gjëra. Kështu që është një bashkëpunëtore shumë e mirë, shumë komode, edhe një është një imazh që duan shumë të lëshojnë. Edhe është e përshtatshme për këtë sepse është pikërisht për ato mosha që vdesin për Nevinën, nuk e di mbase vdesin për mua se jo, po ai Mr. Sllaku im dhe ajo bukuria sharmante e Nevinës, ajo qetësia dhe profesionalizmi i saj, besoj se do kombinohemi që t'i japim të shikuesve një lloj kështu grinti. Në fakt ty të ka pëlqyer gjithmonë muzika, e ke treguar edhe në projekte tjera, që nga pjesa e Qyshe Don Shoqnia, edhe pjesa e së diellës, muzika popullore, tani që kolegët e mi Elosi që këtu e vazhdojnë me gurën e me gjithçka, që është shumë e ndjekur, por që por kjo është komplet ndryshe, po thua. Nuk ka lidhje me asgjë që kemi parë deri më tani. Jo, domethënë disa elementë pas tani ne kur jam në shpikje, por që e kanalizuar në këtë lloj forme, po në këtë lloj forme jo, sepse kemi do bëjmë disa ndryshime në skenografi, edhe do jetë shumë familjare dhe shumë afër asaj gjëje. Kur startojmë ndonjëherë se u bëra në fillim të marsit. Në fillim të marsit. Jemi shumë afër, jemi shumë afër. Edhe datën e kemi shumë misterioze, ëh. Në datën 3 mars tani. 3 mars. Do jetë 3 mars. Do jetë fill pas Big Brother Fan Club. Do mbaroj ajo dhe pastaj fillon kjo dhe pastaj do jenë lajmet edhe do vazhdojnë pjesët e tjera të diell, siç është trotuari dhe rubrika tjera që tashmë kanë krijuar. Domethënë ti në diell tashmë do kesh vetëm këtë. Në nisim me në Top Channel do kem hë për hë këtë. Do kemi edhe projekte të tjera në VMC, po tani mos hapim shumë vatra. E kupton se mbasi s'bëjm asnjëherë për tyre. Të përqendrohemi këtu do jetë projekt që do zgjasë 3 muaj dhe pastaj në pas 3 muajsh do jetë një projekt tjetër i cili do jetë shumë afër edhe verës tinë se këto. Shumë i bukur. Edhe ai që nuk është bërë shumë në Shqipëri, po që po mirë, thuaj diçka më shumë tani. Po pra mirë, atë po nisja. Kur kam parë disa video në rrjetet sociale këto dhe kur kam edhe aty është e bazuar tek emocioni, po ka të bëjë shumë me këto gëzimet familjare, këto që ne kur i kemi parë, kur unë i kam parë disa video, kam thonë
Wow, çfarë më thoni bukur. Po mirë, kaq emocionale është kur u ktheve nga Amerika, të bëri më emocionale Amerika apo si? Arbër të kam mish. Sa të pyesja, Amerika ti solli gjithë? Amerika të të. Amerika më bëri që të gjeja një lloj paqe dhe një lloj stabiliteti në pjesën time të brendshme dhe të vendosja disa prioritete se çfarë dua unë të bëj dhe se çfarë meriton televizionisti shqiptar të marrë përmes meje. Unë dua të transmetoj tek televizionisti shqiptar, jo se nuk e kam bërë më tani, po deri para ca kohësh më thon drejtë kam qenë i prior tek komercializmi, të këto gatimet e vajzave të bukura, ai e bëra si e bëra etj, nuk më pëlqejn më këto gjëra, nuk më intereson. Dhe këngët e dashur së fundmi. Në të vërtetë nuk më pëlqej, nuk më duat kjo gjë, le ta bëjnë të tjerët, brezi i ri gazetarëve të showbizit. Tashmë mua më ka ndihmuar shumë dhe më ka futur në këtë lloj hullie edhe aspekti që unë bëj dhe terapi këshillimi, si profesion të dytë që njerëzit akoma nuk e dinë. Nuk e dini, por Ervin Kurti është një super psikolog. Po, po jo, akoma jam në rrugë sipër dhe kjo më ka bërë që në terapi më sa mbas 3 muajsh në Shqipëri prap me gjithë mbytyjen që të krijon Shqipëria mund të ndryshosh prap mendimin, ndoshta kur të jemi në një intervistë mbas 3-4 muajsh. Nuk do kesh këto ide se ku kthehesh andaj kështu do të ndryshosh botën. Je i freskët. Je i freskët thua. Po tani unë s'ka paqë dalja shtetit. Mimi po që ke u shkëputa më shumë është era pa. Nuk mendoj se unë tashmë e kuptoj se çfarë më mungon këtu dhe çfarë më duat atje etj. Do të bëj një lloj kombinimi. Gjithmonë ja ku është vizën e kemi, shkojmë bëjmë një xhiro prapë dhe kthehemi. Bën një workshop aty. Po. Bëjmë një lëvizje në jo vetëm në Amerikë, por kudo dhe kthehemi prapë. Ka ca gjëra të bukura Shqipëria që nuk i gjen dot jashtë. Dhe këtë unë e kuptova. Ishte nga ato që doja të ikja përfundimisht, por tashmë më pëlqen edhe ca gjëra të bukura të Shqipërisë realisht. Sa ideal i mirë. Tani gjithë gjëra se mos e transmetojmë. Janë ca vlera, më thua se më thot, a po ku futet ke familja ti? Se unë jam shumë modern në open mind, dhe më bëdhe open mind dhe bëjmë familje. Po, një një ditë që e mbledhin mëndjen, e mbyllin mëndjen, nuk janë mëndjen. Ose në Amerika, vëndi e ndrave të bëllë. Unë, nëse do të bëja në një lojë forme metaforike, unë duhet jem gjithmonë buri ose gruaja, që të shfarë do të ndodhi me lidhjen, ato skutat e tjera tjera, buri dhe gruaja gjithmonë aty që e pret, edhe që vazhdon jeta. Duhet bëj programe cilësore. Këto programet e tjera të cilat kanë të bumin e menjëhershëm me këto, okay. Nuk dua ti bëj më. Pse për kë programe ke thënë? Apo. Po në programet e tjera të cilat kanë si parësi këto showbizing, këto komercializmin e tjera të tjera, nuk kam. Në qarkullimit në rrjet, në mediat sociale apo klikimeve. Po. Po mirë, balancën. Edhe klikimet, patjetër, unë këtu në edhe klikimet me të drejtën, sepse dua që programi të ketë vizibilitet, sepse pastaj të gjithë duan të bëjnë content mirë, po shpuna klikimeve pastaj. Se ndodh gjithmonë që bën një content mirë s'ka klikime. Bën një content më pak të mirë, më komercial dhe ka klikime. Nëse ti bën një intervistë si mirë, si të mbash balancën me veten. Nëse ti bën një intervistë mirë dhe i nxjerr atij personazhi, për shkak të ka ndodhur që do të shosh një nuk do flas me emra, son sa sjell flas me emra, po flas me fenomene, kam pasur një personazh i cili në të vërtetë nuk është se shiste shumë. Bëra aty diçka që unë më lindi aty për aty, e studiova e bëra dhe ka shitur më shumë se çfarë mendoja unë se një personazh tjetër që gjaj kishte klikimet. Është forma inteligjente të intervistuarit dhe duhet punoj pak truri, me thënë drejtën, të hysh, të gjurmosh, të bësh, nuk është kaq e thjeshtë. Sigurisht, por shumë e lodhshme, po nëse ti ke me pasion patetik që bëhet. Jo gjithmonë është kjo rendja mbas klikimeve, vetëm se personazhi është gjë gati. Ti edhe duhet punosh pak me personazhin se paska se thuat se i kemi thënë të gjitha, i kemi bërë të gjitha. Ka gjëra për të thënë. Ka shumë gjëra për të thënë se ai truri i njeriu prodhon shumë element. Me Ervinin do të vazhdojmë të jemi bashkë, do të kemi edhe Nevinën pas pak minutash në një lidhje telefonike. Por duke qenë se muzika vazhdon të mbetet fjala kryesore në radio, ne do dëgjojmë tani një tjetër propozim që është Higher në Top Albani Radio. Jemi sërish në Pardon My French edhe për disa minuta të tjera, po përpiqemi të lidhemi me Nevina Shtyllën për ta pyetur se ç'do me Ervin Kurti në këtë projekt. Shumë lart Nevina, është nga shaha. Po, besoj që ka mendim të mirë për ty. Po edhe nëse nuk e ka mendimin e mirë, s'ka ç'a të bëj aty do jetë. Jam një pikë që nuk do më interesoj shumë. Po nuk është sim të madh. Nuk është rasti vërtet. Jo, nuk është rasti se e kemi shumë xhan, po besoj se tani do ta dgjem, nëse do ma thot apo jo. Nuk është rasti se kemi shumë xhan, tani do e kuptojnë, do vazhdojmë ta kemi apo jo. E kemi në vinën apo? E kemi? Ende jo. Mi, hajde vazhdo të flasim neve. Ti, mos kryejmë kështu bark radiofonik. Me që jemi aman si i di. Vazhdo të flasim për Ervin. Aman si i di këto truket, aman si i di. Ervin, me që jemi në këtë vorbulon e Big Brother, sigurisht nuk do të shmangej si pyetje, por duke qenë se një pjesë të mirë të personazheve që kemi patur këtu, i kemi pyetur nëse do ta përfundin ndonjëherë si eksperiencë. Do isha shumë kurioze ta dija edhe për teje. Domethënë, e sheh vetëm brenda shtëpisë. Interesant ishte Ervin, më pëlqen si formë.
format. Por jo. Edhe, po nuk do doja që të kishte kamera. Do doja ta provoja një muaj, dy muaj. Po kush do të shifte ty pa kamera? Jo, ideja është që doja ta provoja unë vetë si eksperiencë, po jo për t'u shfaqur, për arsyet e mia, por do të bënte një provë që të shkonte i përgatitur atë. Po si, jo, nuk është ajo. Po më pëlqen shumë si sfidë. Unë kam pas parë ndër vite dhe gjithmonë kisha këtë empatinë që si do sillesha unë, i vendosën këtë pozicion. Po sfida se ka kamera brenda, se po mos kishte kamera, pastaj vjen në shtëpi tënde, kupton? Më pëlqen si sfidë, po jo me kamera, kështu që. Kështu që nuk do ta provoje. Jo. Ndonjëherë si personazh, nuk e di pse. Po më pëlqen si si reality show, patjetër. Kuptoj. Ervin, do dëgjoj muzik tham nga ky projekt, muzik kur dëgjoj, do jetë diçka komplet ndryshe e lidhur me emocionet ti vet, nisur dhe nga ky format. A ke përjetuar emocione shumë të forta në jetën tënde të lidhura me muzikën? Edhe ke ndonjë këngë që të kujton periudha të ndryshme të jetës tënde? Po, është një këngë e mund të duket shumë, po unë do ta them. Atëherë kur unë isha në Amerikë, unë shkova dhe kam parë dy show, kam parë show-un e, këtë do doja ta ndaj me juve, kam parë show-un e Drew Barrymore, edhe arrita dhe të flisja me Drew Barrymore, se dhe arrit mundësi që flasësh me të, po, por pata dhe mundësi që shkoja të shifja dhe një show tjetër The View me Upi Gulbert dhe me tre personazhe të tjerë. Okay. Dhe me Upin unë dava një emocion shumë të veçantë, i thash që unë vi nga një vend që deri në 90-të ka qenë periudhë diktatoriale dhe ne kemi pasur televizor pa ngjyra. Kur ne blem për herë të parë në shtëpinë tonë një televizor me ngjyra, filmi i parë që kemi parë ka doli ti për parë. Dhe tha kjo është një nga gjërat më të bukura që un kam dëgjuar në jetën time. Edhe që ma thot një djalë që vjen nga Shqipëria. Kështu që unë jam shumë nostalgjik. Edhe një pjesë e mirë e programeve të mia, edhe personazheve që unë ftoj në programet e mia janë nostalgjik, sepse nostalgjia gjithmonë ka të tharmin. Unë edhe kur ti ke bërë këtë podcastin, unë të kam shkruar dhe të kam sugjeruar dhe do jemi në kontakt sepse më pëlqen shumë nostalgjia, sepse gjithmonë ne i referohemi së shkuarës për të gjetur një copë lumturie. Gjithmonë e them atë pjesën e lumturisë, por në të vërtetë ne lumturohemi kur kalon një situatë e caktuar dhe pastaj e kuptojmë që rrezikshme kjo që ta mbajnë çik të varur me të kaluar, forman se si, forman dhe masën e zgjidh ti, por gjithmonë një referencë nga e kaluara është shumë e mirë sepse të jep një lloj spundje dhe i thua vetes jo, okay, kam qenë këtu dhe po shkoj këtu. Edhe kam bindje se ca gjëra të së shkuarës kanë qenë shumë cilësore. Dhe një nga këngët që mua më bën shumë nostalgjik edhe e asocioj edhe me Top Albana Radion. Çuditshëm ka qenë kur në 99 na 2000-shin unë dëgjoja këngën e Laro Pauzimit Inasenca di te, mbaj mend që në dhomën kemi pasur katër dhoma dhe ne qendim një oda e miqve, ka qenë me Dorasa, dikur gjyshi ime mbante kanapen që gatuante, domethënë bënte atë kafen, oxhakun e këto, dhe ajo ngeli ashtu pastaj. Edhe unë merra një radio që më pa të sjell vllai nga Greqia, mbyllja atë dritën dhe teksa pjesa tjetër e familjes bënin gati për të bërë darkën. Unë dëgjoja ka qenë një këngë, jo, ka qenë një program që lançonte këngë të reja. Lancho, Lancho vazhdon të jetë, po. Po. Edhe Disco Lancho. Disco Lancho, po, edhe në kohën që doli kënga e Lau, unë prisja që të dëgjoja këngën e Lau Pauzinit in a sense of it. Unë mezi prisja ato kasetat që merr nga Disco Lancho. Po, ka qenë shumë bukur. Po. Të ngjesh të shiriti. Ne tani përveç se Nevina nuk po na vjen, nuk e di çfarë po ndodh. Mund ta marrim aty sepse ndoshta nuk. Unë shkruajta në mesazhe, më thau s'po më bie telefoni. Do doja të na gjeje pak Inasenca di te nga Laura Pauzini. Nuk jemi te një këngë për ty, por Ervin do t'ia bëjmë këtë privilegj. Faleminderit shumë. Duke qenë se ata marrin që Nevina para sot. Po Nevina do hapësh telefonin. Hapë me viva voce tani ta dëgjojmë çfarë. Jo ti them mos çaj, e kupton. Hapë ta dëgjojmë çfarë thot. Po, Inasenca di te, do ta dëgjojmë tani për sa po fitoj në lavatrice. Po kush sa ngjesh gjeta po na ka ngjesh show. Të vazhdojmë me Nevina. Po, Nevina. Nevina. Hi. Si të kemi? Po mirë, mirë në studio gjithë ndër ta pas telefonin s'ma hapni. Telefonin gjithmonë. Nevina, si u bashkove me Ervinin dhe pse? Do me thënë gjdeshe. Ervinin në ka bashkuar këto 6 vitet e fundit. Ha! Hera parë, kumë një projekt në filtin e të dyo. Po, është hera parë, po. Kështu që të shojmë se do në shkoj. Aty ndoshta mund të shaj, mund të zdijemi. Jo, kur s'jemi shaj tani që po bëjmë të profe generale, se jam shumë komodo. Se s'kemi patur asë moment kështu tensioni me se. Jo, sepse në vina toleron shumë. Apo fillimi është gjiponi dashur. Ama kur vina, mos i dalje për pak. Kush? Kur fillimi është gjiponi dashur, dhe më shi ambull. Nevina, kemi kuptuar që këto programet me muzikë po të shijojnë shumë, gurë njerë e kemë bytë.
Tani do kalosh. Po, vetëm do ndryshoj rrymën, po, se nga muzika nuk dahem. Kjo është pak më e sigurt. Do kalosh në një tjetër nivel. Ne të kemi parë në lojrat, kemi parë në formate që janë pak të lidhur me muzikën, por jo kaq emocional saç po na tregon Ervini në studio. Ti si i ke marrëdhëniet me lotët e tu? Domethën, a ka shanse që do të shohim ndonjëherë duke qarë aty? Apo nuk është kaq emocional si program, vdi që unë të zbuloj diçka. Kujdes ose mos zbulon gjë, po i para pijon, se s'kam zbuluar gjë. Kam thënë vetëm që është emocion njerëzor. Të them shumë, emocioni duhet kur e fjala, se Pepi është muzika, kaq po them vetëm unë. Ai pas kemi bërë me fjalë përpara, ëh, but... Jo, jo, nuk i kam thënë që fare se ka qenë duke xhiruar atë spata muzikë, me të drejtën. Jo, unë emocione në fakt i kam nga 2 vite që më kanë ngelur aty në YouTube duke qarë, kështu që nuk i do i shpëtoj dot edhe kësaj pjesë të tani. Shervini ty të bëri dhe nervike të madhe, se dinim të gjithë. Dhe me rëndësi është që të thuaj që ne do kemi aty ta përqen emocionin, dhe mos preken vetëm mua aty, por të gjithë që do ndjekim programin edhe nga ekrani. Po, them se edhe unë... Ti vetë do këndosh në Vinovo? Tani ai është emocion tjetër Arbër. Ai është nga ato që të bëjnë ta fikësh televizorin fare. Të qenë nga. Nuk e kam provuar, tani ka dalë moda që edhe e provojmë, eksperimentojmë pak me muzikën moderator, po. A më më çik playback me apo me çik shkruaj. Takoni shkurtam kurr, shkoj edhe e bëja dëgjon. Po e ke vërtetuar këtë që sa herë thua nuk e bëj dhe e bën. Ronaldo e ka filluar këndon ndonjëherë aty në program, kështu që pse jo. Po ja, le ta bëj Ronaldo. Mund ta bëni dhe ju. Jo, apo jo. Po, Ronaldo. Okay. Edhe ftuarit që merr. Ne vina, okay, të kënga e kuptuam, por tek kërcimi, si do bëhet për Dancing with the Stars 3? Se më që të dyshit të doli emri pos të pam. Nuk e di, s'm ka ardhur akoma ftesë. Dancing with the Stars. Se do ta pranoje? Por kërcen mirë. Gjithmonë si projekt e kam thënë gjithmonë që më pëlqen. Domethënë do ta pranoje. Të shohim. Do ta pranoje si ftesë nëse ta bëjnë. Po patjetër, pse jo? Ne vina që t'ju them unë një fakt, kur ne bënim disa prova me Gracianën se kemi pasur disa numra artistik tek e diell, ka qenë nga vajzat korrekte që kapte dhe kishte edhe vesh muzikor. Domethënë gjithmonë Graciana, ai Graciana më lëriste mua, s'mos kam shumë vesh muzikore dhe i bëja lëvizjet sipas shefit tim. Domethënë si janë me njëri tjetrin mjalt, janë mjalt. Po jo, jo, ç'është mjalt, edhe Nevina është gatoj që vjen korrekte dhe vonohen ai njëri thoshte, nuk më intereson, kam marrë korrekte dhe do të ikë korrekte. Me thënë të drejtë. Provat, vazhdojmë provat. Po, po, është shumë këngulse dhe prandaj është tukur, sepse është prandaj më pëlqen Nevina që nuk është vetëm imazhi i bukur, por shumë këngulse. E prandaj them ku ka nerv, jo në kuptimin e saj që ulëre vetë. Nerv për të punuar. Po, po, kur çot ka qenë një jetë tek ferma, Nevina këtë do ta ndaj. Ka qenë një jetë tek ferma, kemi shkuar në për në kulturë, nuk e di, shumë larg. Dhe duhet të çoheshim shumë herët në mëngjes sepse në orën 2 erësohej, aq thellë ishte brenda në mal, edhe në pyll. Edhe duhet të çohej Nevina e para që të bënte recel dhe është zhduar në orën 5:30 të mëngjesit. Bravo Nevina. Ha vërsit. Do vilte ftojt. Edhe thosha Nevina po bëje mirë. Nevina është kocare në koqire, kështu që është normal recel. Ore po s'më hapur sy si do me majt shkallëve duke vjel ftojt, pastaj qëroi dhe bëri recel. Mbamë Nevina para 3 vjetësh. Po si mos ta mbaj mend nga ato raste të vini që ti të bën mos i harrosh në një. Kështu që është shumë e dedikuar po them. Nevina, përveç faktit që ju shkoni mirë dhe keni kaq shumë vite bashkëpunim, çfarë ta caron tek Ervini? Ja pra se shumë mjalt ishit deri tani, na tregoni pak më shumë për ku e shkel fjalë. Ja fiku fare telefonin. Jo, jo, është akoma. Jo, jam këtu thjesht më shkputet ndonjëherë. Po thuaj çati çat ku e shkel ky fjalë ndonjëherë? Këtë thuaj. Thuaj një gjë, s'është s'm ngel hat. Tash po m'duket si Sara me bardhën. Nuk kam shumë momente. Shiko, një gjë që na përkon më Ervinit është kjo pjesa e korrektisë dhe fikstimit me rregullën e të planifikuar të gjërave që mos kemi shumë papritura. Kështu që në këtë pjesë nuk është se kam ndonjë gjë. Ora ne tham ta shash pak, do ta lavdurosh. Ja, ja po i pse pa e thot. Duhet të një herë, aty mundet, për një herë të masare pak nerva të shu kontrofrik. Po, për çfarë? E kontrolloj pak situatën. Mos qesh, mos bëj, s'kemi kohë. Vau, këta tërë. Atë dhe unë një sekret me që hapen Ervina, se isha një herë ftuar në një nga programet e Ervinit dhe tha, "Do bësh vetëm këtë pyetje që po të them unë dhe kaq." Dhe ti po i natë bër tre tjera që s'ishin lidhje. Dhe po ti dilja nga skenari, o nëne.
Unë të dola në qik, me thëmë dhe. Jo, me jo, nuk e kam që dali nga skenari, po puna është me disa që më kanë. Mos e kalo limitin. Jo, jo, ka thëmë budali. Jo, jo, nuk është kërasti. Nuk e kam bërë. E, hangën gjithë. Ne vina të puthim fort, ju urojmë shumë suksese për këtë projekt. Jam shumë e sigur që do tjetë shumë i bukur. Herës tjetër, që kanë trafike, e shtypin e njërë. Herës tjetër në studio, të ishtrojmë mua bete të dhe do sjellë si ato Rachelin që i paske bërë Ervinit dytë natës. Rachel ftoj. Po, Rachel ftoj. Rachel ftoj, që ombëlsoj. Po. Të po qafojmë fort. Ne vina ne shifim nesër tek puna. Do shifeni ne. Do shifeni ju, a? Vazhdoni ju këtë punë po edhe edhe në orare të zgjatura. Jashtë orarit zyrtar. Gjëja e parë që më kanë thënë kur kam filluar para 20 vitesh në gazetari, që kam qenë një vit pas teje, pa. Më kanë thënë që nëse ju doni të punonin si gazetar, asnjëherë mos pyesni mos që ka orën. Mamën? Është shumë e shumë e vërtetë. Gjithmonë punët bëhen më të mira. Edhe arbri dhe pastaj. Jo. Ej, ka dhe pak publicitet se vajti shumë. Se vajti në orë të vona. Po nuk ishte. Amasa ju kam menjen kë. Por ishte në tërësi more. Po Kuba, po Kuba, kaliente. Emi manki amore mio. O amore mio. Ervini u bë sentimental fare. Jo, nuk është se sentimental, po më riktheu nostalgjinë dikush më pak. Laura Pausini ishte në radio, In Assenza di te, një nga këngët më të bukura të transmetuara në fillimet e Top Albania Radios. Kur ne filluam që të mbanim radhën në orën 1:30 për të kërkuar një këngë të një këngë për të. Po, sidomos gjatë pushimeve drege, se më mbaroja shkollën dhe çfarë. O, sa mbaron te ora 6. Zgjidhja halle të dashurisë me veten. Nuk e dim ç'bën kjo me jetën. Gjithmonë ishte shumë Si e qarë është këta. Në prag depresioni. Si e qëravitu është e gjithkohë. Po mi më tani. Ervin, mosha dhe bëjnë vetën, e kupton? Ervin, ne kuptuam që do të kemi shumë emocione të bukura nga ky program që mezi presin filloi. Është data 3 mars, data zyrtare e nisjes së një programi i cili do t'i dedikohet jo vetëm muzikës, por edhe personazheve në një tjetër dimension. Në një tjetër dimension, të cilat i kanë vlera dhe që kanë transmetuar tek publiku. Shumë dashuri. Dhe do thoni ju, ku jeti Elona Duro? Mos reagoni. Mos reagoni, vjen Elona Duro sepse pas pak sepse pas pak do të nis Big Brother Radio dhe me që ja hape muhabetin e reagimeve, doja t'i pyesja Çunave si u duken këto sfidat edhe si i pritën banorët reagimet që bën ata që u futën personazhet një orë, se Elona vjen pas pak edhe i diskuton këto çdo ditë, po me që jemi këtu. Ja, po ne që kemi përjetuar, domethënë, dhe jon që aty ka intencion aq të madh sa kur të vjen dikush dhe ndjen shef një fytyrë familjare, një fytyrë që të ka marr malli në mes të gjithë hienave atje dhe fillon dhe emocioni shumë i fortë normalisht. Pa. Dhe mos kesh mundësinë të reagosh, kam përshtypjen intensifikohet 2-3 fish. Shiko, se si reaguan e i pamë, qan shpërthyen lot, i u prekën. Ti Elona do qaje për kunatin për shembull? Unë s'kam kunat, po do qaja për kunatin. Po, për shembull dje Kevin, vllajni nisi se kisha në emision dhe diçka tha. Unë hyra për t'i thënë nëpërmjet pedalimit të shpesh që mua më duk nervozizëm, një gjë kështu që dua të takoj, po s'e takoj dot? Jo. Thjesht po i thoja, madje ta duhet i jepja edhe më shpejt biçikletës për t'i treguar Ilnisës që vazhdo me ritmin që kishe, jo tani që je qetësuar pak. Pra kanë dhënë edhe mesazhe në mënyrë indirekte që vllai i motrës sa e kupton. Unë s'kisha shkuar mendja thash nervozizëm se po shihen me sy apo plasin me zemër. Edhe Rita dha mesazh. Ja nguli pak meritonit me bananën. Me sa kuptova unë. A që them unë çka kam sonte? Çfarë keni sonte Elona e dashur? Unë jam me Cubin sot, me aktore të bukur, fantastike Cubi Alamed Vajza, edhe me Alesia Balliun që është një nga mikët e ngushta të Sarës. Po, domethën pas ke shumë sot. Kam nisur një bisedë me gocat për jashtë, po për të njohur pak më shumë, po brenda do kemi shumë për të thënë. Çfarë mendimi ka për Bardhin? Ja, mundaj thua. Ajo pëlqente Ilnisë. Jemi ik Elona vjen pas pak në radio, ne do të shkëputemi. Ervin ishte kënaqësi shumë e madhe që ishe në radio. Të urojmë shumë suksese. Faleminderit edhe u aktheshta në të mira. Shumë suksese. Na ke kthyer gjithmonë me thënë të drejtë. Do vazhdo ta kuaktheses, se smaron e mira. Je shumë çum për smari. Faleminderit. Le ta themi kështu. Kur ja pash hajrin. Do ta shohësh. Po mirë. Je shumë kurioz dhe mua m'pëlqen shumë që e ka vënë theksin te kontenti televiziv. Patjetër, është shumë e rëndësishme për mua. Edhe për televizionin ku jam edhe jemi me fat që punojmë në një media kaq fuqishme që t'jep edhe mundësi, vetëm duhet të punojmë tash edhe
të kënaqim të shikuesit. Me zi po presim atëherë sukses. Edhe unë nga koma shumë përgjithësi. Si u ndjeve sot? Dhe si e kalove Shën Valentinin? Se kam një jam që janë zi. Si e kalove Shën Valentinin? A thosë e ndrita ti dhe i thua ar. Unë e ndrita se unë e hëngra, domethënë. Ne kaluam çfarë dish. Nuk kam romanca të teksuara. Kur them unë që sërihet me një burgje tjetër. Jemi në fund. Ja tani fund më thak jam unë. Shën Valentinin bashkë kaluam. Po, të dy gjithmonë. Kontra dhe vlezrit e Top Albana Radio. Sa e falenderojm burrin ti Jonida. Bravo të qartë. Po është i mirë më. Okej, mirë, Ilon, mos flasi më për mua. Sa e harrogam. Mos flasi më për mua. Dëgjohemi të mërkurën tjetër. Kalofshi sa më bukur. Ciao. Ciao.